Përshëndetjen zënës të nderuar. Unë jam Majlinda Ademi dhe jam mësimdhënëse në shkollën e mesme komunale Kostivar. Sot së bashku do të mësojmë një sjellje mësimore nga lënda e biologjisë të vitit të tretë. Sistemi lokomotor, aparati mbështetës për lëvizje. Qëllimet e orës mësimore. Nxënësit do të mësojmë për rolin dhe funksionin e sistemit lokomotor. Do të dinë se sistemi lokomotor përbëhet nga dy pjesë kryesore, sistemi skeletor dhe sistemi muskular. Do të dallojnë indet që ndërtojnë eshtrat, do të mësojnë ndërtimin themelor të eshtrave. Rezultatet nga njësia e mësuar mësimore. Nxënësi kupton se sistemi lokomotor përbëhet nga sistemi skeletor dhe i muskular. Indet eshtrore ndërtojnë eshtrat dhe llojet e indeve eshtrore, të cilët hyjnë në ndërtimin e eshtrave, mund të jenë indet eshtrore ngjeshur dhe sfungjëror, si dhe do të mësojnë për llojet e eshtrave sipas formës së tyre. Materialet e nevojshme për orën mësimore: pletore, fotografi të sistemit skeletor, laps dhe stilolaps. Nocionet që më tepër do të ndëgjoni gjatë kësaj ore mësimore janë sistemi lokomotor, sistemi skeletit, eshtrat, indet eshtrore. Të rikujtojmë se çfarë kemi mësuar më parë. Cilat janë materet themelore që ndërtojnë eshtrat? Pra, materet themelore që hynë në ndërtim të eshtrave janë kryprat e kalciumit dhe fosforit, oseina, materje proteinike dhe ujë. Roli i sistemit skeletor në organizmin e njeriut. Mundëson mbështetje, mbrojtje, krijim të qelizave eshtrore dhe deponim të kalciumit dhe fosforit. Pjesa aktive dhe pjesa pasive e sistemit lokomotor. Gjatë lëvizjes së organizmit, pjesa aktive janë muskujt, ndërsa pjesa pasive janë eshtrat, por këto të dy sisteme punojnë të koordinuara ndërmjet veti. Sistemi skeletor mësohet në pjesë të veçantë të anatomisë e quajtur osteologjia, e cila i studion edhe i përshkruan eshtrat. Tek njeriu, skeleti formohet gjatë zhvillimit embrional duke kaluar në tre stade. Stadi i hershëm embrional, korda, e cila mande kalon në stadin e dytë, korda të cementësohet me indë kërcor, dhe stadi i tretë, me rriqet të organizmit, fillon krijimi masës eshtrore osifikimi. Skeleti paraqet bashkësi të organeve skeletore, pra eshtrat, tek njeriu i rritur, skeleti përmban gjithsej 207 eshtra. Cila është struktura e eshtrave? Eshtrat në përjashtim të dhëmbëve janë organet më të forta në trupin e njeriut. Eshtrat janë të ndërtuara nga indi eshtror, i cili mund të jetë indi eshtror i ngjeshur apo kompakt dhe indi eshtror sfungjëror. Është ky këtu. Indin eshtror e ndërtojnë qelizat eshtrore të quajtura osteocite dhe materjat themelore e fortë ndërqelizore që prodhohen nga vetë qeliza. Në materjen themelore mblidhen krypret e kalciumit, fosfatet dhe karbonatet. 65% janë krypret, 10% përfshin ujin dhe 25% proteinin ose i, i cila jep elasticitetin e eshtrave. Morfologjia e eshtrave. Ndërtimi themelor të eshtrave më së miri mësojmë tek eshtrat e gjata të ekstremitetit. Ku të dëvërejmë se pjesët skajore janë pjesë të zjeruara të quajtura epifiza, të cilat ndërmjet veti do të lidhen me një formacion grupor i quajtur diafiza. Në ndërtimin e brendshëm të ashtit dallojmë kanali i brendshëm i ashtit, muri i kanalit dhe mbështjellësi. Pra ky është mbështjellësi. Skeleti i njeriut
paraqet bashkësit të organeve skeletore, pra eshtrave, të cilët dalojnë për nga madhësia e tyre, forma, vendosja dhe rolin të cilën e kryen. Në bazë të formës që kanë eshtrat, janë të ndarë në tri grupe kryesore. Janë eshtrat gypore, eshtrat e shkurta dhe eshtrat pllakore. Eshtrat gypore, në këtë grup të eshtrave, bëjnë pjesë ashti kraut humerusi, ulna dhe radius. Këto tre eshtrat, të eshtrat gypore, hynë në ndërtimin ekstremiteteve të sipërme. Grupi i dytë janë ashti kofshës, femuri, tibia dhe fibula. Janë eshtra gypore të cilët ndërtojnë ekstremitetet e poshtme të skeletit të njeriut. Së bashku këto eshtra gypore bëjnë pjesë në krijimin e elementeve të gjakut deri në moshën 25 vjeçare, procesi quajtur hematopoeza. Lloji i dytë i eshtrave, eshtrat e shkurtra, këtu bën pjesë unazat, të cilët ndërtojnë boshtin kurrizor, që kanë formë jo të rregullt, ku do të vërejmë kanalin qendror, ku kalon palca kurrizore, trupi i unazës dhe zgjatimet. Rëndësia e tyre në organizmin e njeriut është që të mbrojnë palcën kurrizore. Gjithashtu në eshtrat e shkurtra bëjnë pjesë eshtrat e shuplakës dhe eshtrat e shputës. Dhe lloji i tretë eshtrat të shtypura, këtu bëjnë pjesë eshtrat e kryqeve, të cilët ndërtojnë brezin e kryqeve për të cilët do të lidhen ekstremitetet e poshtme dhe kanë rëndësinë në mbrojtje të organeve të brendshme. Mandej, brezi i dytë, domethënë janë shpatulla dhe klavikula për të cilën lidhen muskujt. Në grupin e tretë janë eshtrat e kapkës së kokës, të cilën ndërmjet vetit të gjitha do të lidhen përveç nofullës së poshtme, do të lidhen me lidhje të palëvizshme dhe ndërtojnë kafkën. Normal japin mbrojtje të trurit dhe shqisave. Dhe grupi i tretë të eshtrave të shtypura është ashti krahërorit, i cili së bashku me brinjët formon kafazin e krahërorit, të cilët do t'japin mbrojtje organeve të brendshme, si që zemra dhe mushkërit. Të përsërisim çka mësua. Skeleti paraqet pjesën pasive të sistemit për lëvizje, për të cilën janë të lidhur muskujt. Gjatë lëvizjes së organizmit, pjesa aktive muskujt dhe pjesa pasive eshtra punojnë të koordinuara. Skeleti të njeriu formohet gjatë zhvillimit embrional, duke kaluar stadin e kordës, stadi i parë, indin kërcor, stadi i dytë dhe ai eshtror, stadi i tretë. Indi eshtror është ndërtuar nga qelizat eshtrore dhe materia e fortë themelore ndërqelizore. Qelizat eshtrore osteocitet janë qeliza yjore, të cilat rreth veti prodhojnë materi të fortë në çka shtresojnë kryprat e kalciumit, karbonatit dhe fosfatit. Sistemi skeletor mundëson mbështetje, mbrojtje, krijim të qelizave eshtrore dhe deponim të kalciumit dhe fosforit. Eshtrat janë të ndërtuara nga indi eshtror, i ngjeshur dhe sfungjeror. Llojet e eshtrave, sipas formës, janë eshtrat gypore, eshtrat e shkurtra dhe eshtrat e shtypura. Nxënës të nderuar, detyra për sot, ju në fletoret tuaja, do të mund t'ju përgjigjeni pyetjeve të parashtruara, të cilën njësi mësimore ju e gjeni në librin tuaj të vitit të tretë në faqin 15. Detyra e parë, nga cilët sisteme është ndërtuar sistemi lokomotor, dhe çfarë roli ka se cili prej tyre? Në për cilën stade kalon skeleti të njeriu në zhvillimin e hershëm embrional, përshkruan ndërtimin e eshtrave të gjata, dhe në fletore pavia do të vizatoni fotografi 1-3, organizimi struktural i ashtit gypor dhe të shënohen pjesët e tij. Ju falemnderit për vëmendjen.